Atëherë, një musliman i mirë, edhe një besimtar i mirë, e ka mrenda kornizës, dhe gjoni, kur të tek pasuria, Allahu gjeleshanu pasurin, e vladët, mjetin barcë, kuaj, deve, vetura, tjera, gratë, tjera, në ka bon të bukura, të dashura, në këtë dynjo. Dhe on shumë e natyrsh me njeri ju me vrapu e pas pasuris. Dhe ku e marim këtë ajet, kura, kun, ku, ku, ku bazomi, këtë to që pëtham që është lejume për me dalën toke dhe me kërku pasuni, Allahu u gjelesha nuk kur fletë për ajetet e gjumon, sot, ja ju e ledhine i dhanu dje salati min jomi lë gjumati, fesa au i ladhikri lahi wadharu dhalikum hajru lëkum in kuntum talemun o ju të cilit keni besuar, kur thret namazi, kur të bëhet thirrja për namaz, kur të bëhet thirrja për me madhnu Zotin e plotfuqishëm, lëni aktivitetet e tua, lëni lëni aktivitetet tuaja, lëni shit blerjen, lëni të gjitha dhe shkoni aty ku përmendet Zoti. Pikrisht në momentin kur ti e braktis besimin e braktisë e, braktis, e madhnimin e Zotit, i braktisë i badetet e tua, në kompenzim të pasuris, vinë aty fjallën e parë që e thash, se shdo gjonë që marë ish prej kësaj dënjoje, kime lanë këtuna. Andaj, qka jap ish prej kësaj dënjoje, qka jap ish prej vetës, kime gjetë të ka Allahu Gjeleshanu. Dhe kjo jep me kuptu e shë Allahu Gjeleshanu përna bon thidje, kur të bënd thirja, leni pun të juja, hajde madhnon Zotin. Dhe ajeti pasu, shka është? Ajeti pasus, dhe pasit kryhet namazi, shpërndohuni në tokë edhe lupë në riskin Allahut Gjeleshanu që a ka shpërndohu për ju. Dhe qka? Dhe kujtoni një metin e Zotit. Dhe kujtoni të mirat e Zotit.